Qendra rajonale për trashëgimi kulturore në Prizren filloi së implementuari projektet e parapara për vitin 2018 për ndërhyrjet emergjente në monumentet e rëndësishme shumë shekullore të Prizrenit. Një ndër monumentet e përzgjedhura për masa shpëtimtare është edhe kompleksi banuës i familjes Gjejshyl Medine. Ky aset i rëndësishëm artikulturor dhe kulturor për qytetin e Prizrenit është pjesë e historisë sonë, e cila ruat akoma me zëllshmëri nga banorët e kompleksit. Këtë kompleks u ndërtua kryesisht në periudhën osmane, respektivisht gjatë shekujve 18 dhe 19, dhe paraqitnin rëndësi dhe shkallën e diferencimit shoqëror, me të cilin kuptojmë që familja kishte një pozitë të lartë shoqërore, ekonomike dhe politike. Kompleksi përbëhet nga këto grupe ndërtesash si Shtëpia për Banim, Selamlëku, Mutfaku dhe Ahur, Obori dhe Nyja Sanitare, ku godina shtëpis shërbente për banim të familjes. Selamlëku për mikpritje dhe pranim të miqve, Mutfaku për ruajtje dhe përgatitjen e ushqimit, Ahuri për ruajtjen e bagatisë dhe kuajve, si dhe Obori zëvendësonte hapësira gjelbruse të qytetit. Interjeri i objektit është mjaft i ruajtur me elemente origjinale të kohës dhe dëshmon mënyrën organizimit të jetës sociale, kulturore dhe arsimore të shoqërisë sonë. Sot ndeshemi shumë rrallë me këto asete historike, herë të braktisura e herë të transformuara, apo edhe tërsisht të shkatruara, prandaj konsiderojmë që kompleksi i familjes Gjejshyl Medine paraqet vlera të mlarta artistike, historike, shoqërore dhe ekonomike, si dhe të ruajtara për brezat të ardhshëm. Ministria Kulturës së Rinis dhe Sportit dhe Qendra Rajonale për Trashëgimi Kulturore në Prizren do të angazhohet për ruajtjen, restaurimin dhe konservimin objekteve të trashëgimis kulturore të rajonit të Prizrenit. Edhe këtë vit janë përzgjedhur objektet më të rrezikuara dhe do të vazhdohet me ndërhyrje emergjente për ruajtjen e tyre.